Protestuesit valvit në flamurin e Armenis në përrugët e kryet qytetit Jerevan, përderisa protesta kundër shtrejtimit e energjis elektrike ka vazhduar. Protesta ka qenë e qetë dhe protestuesit qëndrua në përvendet e tyre në bulevardin Bagramian, afër palatit presidencial. Liderët e protestës kanë bërthirje që të qëndrohet në rrugë derisa qeveria të shfuqizoj vendimin e kompanisë ruse të energjis për shtrejtimin e çmimit të energjis për 16%. Më 23 qershor, policia kishte përdorur forcën për të shpërndar protestuesit, por dhuna e shfaqur bëri që më shumë njerëz të bashkohen kësaj lëvizje. Protestuesit në Kishinjev të Moldavis janë bledhur para zyrës së prokurorit të përgjithshëm për të kërkuar një hetim për zhdukje në pothuajse 1 miliard dollarëve nga tre bankat e vendit gjatë vitit të kaluar. Protestuesit po ashtu kanë kërkuar dorëheqjen e prokurorit të përgjithshëm të vendit, Korneliu Gurin. Protesta është organizuar përmes medjave sociale në sloganin "Duam që të na kthehen 1 miliard dollar, duam që të na kthehet shteti jon". Aktivistët thonë se prokurorët kanë dështuar të ndjekin autorët e këtij krimi, të cilin shumë moldavë quajnë krim i shekullit. Policia Ukrainase dhe Garda Kombëtare kanë mbajtur ushtrime luftarake në qytetin Dobropilja, 90 kilometra larg Donjeckut, i cili kontrollohet nga rebelët. Pjesëmarrësit kanë ushtruar se si të mbrohen selitë e policisë nga sulmet e grupeve të armatosura. Antarët e regjimentit Azov, një ish milici e përbër prej vullnetarëve, e cila ka luajtur një rol kyç në luftën kundër separatistëve pro-rus, ka marrë pjesë në këto ushtrime. Ishin këto video lajmet e Radios Evropa e Lirë.